kemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit kombëtar Klan. Do të kemi sot të ftuar në studio një personazh, është një grua tashmë e angazhuar në politikë, gjithmonë interesante e freskët, në fakt nuk ka shumë vite që tashmë ka filluar të spikas në botën e politikës shqiptare, por ajo mbi të gjitha, duke mbajtur edhe një emër të rëndësishëm, pa diskutim që tashmë, duke ecur në gjurmët e babait të saj, është duke bërë rrugën e vet. Sot do të vi jo thjesht si personazh ajo vet, por e shoqëruar me vajzën e saj për herë të parë madje do t'i kemi të dyja në një intervistë televizive për ta parë se si Rudina Hajdari, tashmë politikanja e djathtë, është mama në statusin e mamas, duke na prezantuar edhe vajzën e saj si Hanën, gati 7 vjeçare. Do ta zbulojmë pas pak se si është marrëdhënia e tyre kur t'i kemi në studio, kështu që pa humbur kohë unë dua t'i pres më një herë. Rudina Hajdari, antare e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike dhe ndërkohë vajza e saj si Hana, i presim. Tre vite, afro tre vite. Dhe ka qenë në Kopësht me bashkë me vajzën time, kështu që janë dhe shoqë. Ja, dhe shoqë dhe i njohë që aty si Hanën. Më kurosha, si je zemër? Mirë. Mirë, ke ardhur në Shqipëri, kishte marrë malli për Shqipërinë? Po. Aha, në Shqipën është super, ë? Është mirë, po mëson akoma më shumë, sepse duke marrë parasysh që gjëra juaj e prindërve që ta keni në vëmendje këtë pjesë. E di, por një pjesë tjetër besoj se prindërit më kuptojnë që kjo gjenerata e YouTube-it e ka bërë gati shumë vështirë dhe për fëmijët që jetojnë në Shqipëri ka filluar që të flasin shumë anglisht, por gjithsesi mundohemi gjithkohës që të flasim shqip. Në zemër, një personalitet shumë interesante, më mund si Hanë, shumë energjike, është shumë e sigurt në vetvete. Të pëlqen studio televizive këtu? Pa. Është e parë që del në televizor, a? Pa. Është e parë që del në televizor. Po këto perna ca të bukura i paske. Babi më bleve mua. I paska zgjedhur shumë të bukura. Fiks për një vajzë të bukur si ty. Edhe që me siguri e do shumë. Do ulemi të ratohemi? Do ulemi. Po të shohin të gjitha në gjithë Shqipëria, të gjithë njerëzit e tu të dashur, kudo ku janë, nëpërmjet transmetimit, kështu që do themi gjëra interesante sot, gjëra që si kemi thënë ndonjëherë, sepse në fakt si Hana del për herë të parë çdo gjë që do të thotë sot e ka ekskluzivitet. Hajde ulë. Po është një shumë simpatik, se e mbaj mend që atë edhe më e vogël që ishte. Kemi një kolaj të bukur me foto, Rudina dhe si Hana, të dyja bashkë, le ta shohim. Girls eat nothing, she says. Beauty is pain and there's beauty in everything. What's a little bit of hunger? I can go a little while longer. She fades away. Sa foto të bukura, sa foto të bukura të dyjave bashkë. A si Ana, të pëlqyen? Pa. Bukura? Je nxirë, shikoj unë. Ke qenë me pushime? Pa. Shumë me pushime. Brandetit? Ku kishë? Pa pishinën, pak detin, jo shumë, pa. Do ta kishin çuar më shumë në ditë apo e ka është pishina shumë. Është vera e gjatë, është përpara, sepse vera është nuk ka shumë, por në fakt e ka qef pishinën. Po. Fëmijët e kanë qef. Është vërtet, domethënë kanë ndryshuar breza. Po. Por që sepse si duket të rëra apo kështu e bezdisin nga vapa edhe por ka qef kur shkojmë në jug për shembull, pavarësisht edhe gurat janë një çik të vështirë. Por gjithsesi kjo është ambientuar dhe i pëlqen tani. Po notin e ke mësuar? Pa, mua edhe Emily pëlqej vetëm detin ku është natën. Neve shkojmë te deti dhe ecim, edhe neve bëjmë gjëra.
edhe neve dhe këmbët e ujin. Dhe është shumë mirë. Është qef, është bukur, është freskët. Edhe unë shkova brenda, edhe unë isha ujë gjithë këto. Je bërë qullje, la bërë fare, të la fundi. Shumë. E, si rëna, po të pas ka rënë dhëmbët, po duke të urime, urime. Do dalin dhëmbët e rinë, së shpejti. Ka filluar të dalë të njëri? Ka, dy dhëmbët janë këtu, po do të si përshin. A, ka nevoj të shtyën pak, për të dalë. Po, e ke ruajtur dhëmbin e parë, që të ka rënë? Ruajtur të shpia të dhëmbin kur ka rënë? Pa, pa. E ke ruajtur, e? Kusht të ka ruajtur? Nona. Nona të ka ruajtur, e ka ruajtur. Po, pse e ke ruajtur? Sepse babi nuk ishte aty dhe nona si dhe mua nuk vinë feri ku nuk është nuk babi. Nuk vjen zana e dhëmbëve kur nuk është babi, sepse zana e dhëmbëve vjen të sjellë një monedhë aste ku apo jo? Ta solli ti monedhën? Po. Po. Edhe çfarë bëre me atë monedhë? On save. E ruajte, bravo, po kur ka mësuar të përsej. Të mbledh parana darkën e vogël të kursimit që me siguri si Hana e ka dhe që është mirë fëmijëve të jatë, jam sëmë edhe këtë pjesë. Rudina, je kënaqur që ka ardhur si Hana këtë periudhë? Tu se ti puna të ka sjell shumë gjatë në Shqipëri dhe distanca besoj nuk është shumë e lehtë apo jo për ty? Nuk është e lehtë. Me vajzën si Hanën? Absolutisht nuk është e lehtë, por që si Hana është mi shumë pozitiv, shumë e dashur edhe kalon shumë mirë me gjyshrit, i do shumë edhe ka shkollën, ka babajnë, ka familjen e tërë e cila e rrethon gjatë gjithë kohës edhe shumë e kënaqur edhe e kemi pak vështirë momenti që ndajemi një çik. Por është mi vërtet që gjatë verës vjen këtu, unë shkoj shpesh andej dhe si që thash pak më përpara, si Hana ka jetuar në Shqipëri, po për shkak të Covidit, pati shkëputje dhe ju desh që të shkonte në Amerikë dhe ngeli në Amerikë për një kohë të gjatë, sepse nuk udhtonte dot mbrapa. Dhe kjo është ajo që ndodhi për një kohë të gjatë, por gjatë asaj periudhe u sistemua me shkollën dhe është e kënaqur. Dhe këto janë ato zgjidhjet e sakrificës që prindërit detyrojnë të bëjnë për hir të arsimimit të fëmijëve kur duan ndoshta të kenë një mundësi më të mirë. Sa e vështirë është për ty e gjitha kjo? Do të thotë si e përballon ose si shkon përditshmëria jote në momentin që si Hana është në Shtetet e Bashkuara? Mundohem që të paktën të ta përmbush veten me mendime pozitive, duke thënë që ajo çka po bëj këtu kam një mision veçantë, kam një dëshirë për të çuar gjërat deri në fund. Dhe nuk është e lehtë, por mendoj që mundohem nëpërmjet modelit tim, ja shpjegoj si Hanës se cila është puna ime, shpeshherë i tregoj punën që bëj, ku udhtoj, qytetet e ndryshme, mundohem t'i jap, si thua, mësime të ndryshme për jetën dhe komunikoj shumë hapur me të dhe mendoj që si Hana më kupton dhe do më kuptoj akoma më shumë duke kaluar koha. Kështu që ajo e kupton edhe faktin që kur ka qenë e vogël, për shembull, i kam treguar dhe për gjyshin babain tim dhe i thoja shpeshherë që ky busi këtu është gjyshi, mami. Edhe sa e shikon. Edhe unë thoj është si shumë mirë. Ëh? Këtë është shumë mirë. Është gjyshi? Shumë mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Gjyshi ka një bust. Edhe, sa herë që shkon të bust, të tonë të gjyshi, gjyshi? Gjyshi, gjyshi, ne vërshkojmë të parku. Të shkojmë të parku. Mua dhe emoj, gjithë morën ku emoj vinë, ne vërshkojmë atë. Shbetëm. Edhe që një lule? Po, shkojmë. Po, shkojmë të qyteti studenti, të busti që është aty, dhe ka dhe fëmija aty dhe luajnë. Edhe shkojmë dhe si Hana luajnë. Mo edhe Emily, shkojmë gjithmonë. Po, Emily, kush është Emily? Emily është... Timjan. Është motra, është, ha? Është motra. Është si motra. E, kja, është si motra. Neve si motra. Neve si aksi neve janë motra. Bëjnë si kur janë motra. Po mirë, nuk ka rëndësi nga njerë, rëndësishmë është ajo që lidhja, që forë që kryoni. Po, Emily është shumë mirë dhe unë përqenë Emily shumë. Edhe të përqenë Emily. Edhe...
edhe ku më bërë e thorta, të më thudha Emily dhe Hana këtu dhe një zemër këto. Kërë bërë e fakt. Gjithmonë një zemër të dyjave. Si të da përshkruaj ti si Hana, se është më shumë simpatiku, të darë më ka pasë bërë përshtype që e vogël. Edhe vazhdojnë tjetë e tjilë, pa diskutim. Është fëmi shumë karizmatik dhe shumë e ndjeshme ndaj njerëzve, ndaj fëmive, i do shumë. Dhe këtë më thonë që gjithë kohës në shkollë dhe mësuesit e saj, që shumë e vëmëndshme ndaj të tjerve dhe gjithë kohës është aktive në klasë, do të flasë. Njëherë Zysha madje na tha që Siana do të flasësh pak më pak. Pak më pak mirë. Mirë. Dakor ti ta kjo, mirë. Mirë, unë dhe bëj, qarë unë bëj. Shumë e mirë, unë dhe bëj qarë unë do të bëj. Pra ti do bësh atë që ti do të bëj. Qarë mami thuj mua të bëj. Po mami, qarë do të mami? Mami thënë, hajde shkojmë jashtë edhe luim një qikë edhe shkojmë bëjmë gjërat për shkollë, pastaj. Mirë, edhe pastaj ajo ne shkojmë të luim, shkoj të mirakullore, shkojmë aty, me dhe... Gjërat që të pëlqejnë të akullore, për shumë dhe sa di unë që të pëlqejnë shumë, apo jo? Ja, unë pëlqejnë mamin. Aha! Mamin. Që për që të blenë pasaj akullore? Ja, vetëm mamin. Vetëm mamin. Ja kemi një video të vogël, këtu ti e vogël, fare. Që si batë? Ta të gjojnë pak? Është me keqen, këtu është me keqen. Po ti pëse parë hanëte? Po hanëte, të keqen. Po më jepi dhe pak mamin të sani. Po është të keqe, mama. Jepi pak mamin të akullore. Po ti pëse pa janë? Po është të keqe, mama. Po ti duke si kur po e shion. Po ta një që e shikon këtë video, se këtu ke qenë e vogël. Kun jam e vogën, unë nuk ti qarë, unë bëj, se kun jam gjasht, unë nuk ti qarë, unë bëj, se... Këtu ti e thua që nuk e qështë në sakte, nuk e thonë që si shte e mirakullore. Unë nuk si... Po, qarë unë bëra ishte, unë nuk dove të... Ti e jepja mami, se unë të pa, është e kejtë, që nuk është mirë mami, unë në hajë, jo të. Pra ndaj që në fillim të bëri para prit, që pëse e dinë që do bimë të kërkesa mje pak e të mua. Që fillim të është e kejtë, që nuk bënë. Unë se dhe, mami, është e kejtë, jo thuj mua e pratë, okej? Mirë, okej. Êshtë personaj, është shumë simpatik, është shumë karizmatik si fëmijë. Unë ishta tre? Tre vjeqë aty. Tje, pra, tre. Unë isha të deti, edhe mami jape mua një akullore në përqe, më është si, jo, është timje, është të keqe. Nuk është jo, po akullore të vazhdojnë të pëlqejnë akoma, është shumë sa atëherë? Pa. Vazhdojnë janë të këqia akullore? Ishte shumë e mirë, pa. Apo ta një sharing is caring? Sharing is caring, pa. Unë nuk diva këtë, ku unë është e tre. Bravo. Yes. Po ja dalim bandë, më të mjë. Po ja dalim dalë bukur. I po shkëllqenë, sot, po shkëllqenë. No. Hajde, tani, në atë grishtë në shu e kemësuar nga mami. Mami, vetë mami. Ku unë isha e vogël, unë, mami thëve mua kjo. Unë, më tha, unë, mua dhe babi ishte aty të shpia, edhe unë isha e vogël, edhe unë isha aty të këtë ku, unë isha si kësho, edhe unë heca aty, edhe mami si, qërë, edhe babi si, qërë. A momenti për ku ke hetër për njërë të parë? Edhe mami... A, ku ka hetër, po... A, të po të regohet. Ja, kanë të reguar unë histori, edhe të një parë. Momenti për e kënjë parë, që ka hetër për njërë të parë, ku mami shofë mu, ishte si, hajde, hec. Kujti ka gjarë nga kush ka marë më shumë, bro? Si Hana. Ti disi të hec, dhe si hec. Nuk është mirë, për të nuk hec.
Po, nuk e di, unë them që ka më shumë nga të dy, por unë jam, kam qenë e vogël, kam qenë e tillë, kam qenë shumë ekspresive, entuziaste gjatë gjithë kohës. Edhe unë pëlqej Tiranën edhe Amerikën. Dhe nuk dua që të ndryshoj kjo gjë, sepse mua më ndryshoi pak rrugës, kurse kësaj unë uroj që ta mbaj gjithë kohës. Po, pse pëlqen Tiranën ti? Unë pëlqej Tiranën edhe Amerikën, po unë pëlqej Tirana shumë, po unë pëlqej shumë more. Shumë, sepse babi nuk është këtu, nuk pëlqej shumë, sepse babi nuk është këtu, po unë pëlqej se mami është këtu. Edhe aty te Amerika, unë pëlqej shumë aty, se unë kam shkollët, unë kam shoqjet, unë kam susjen, unë kam mamin, edhe mami pëlqej! Edhe babin edhe mamin këtu edhe unë heqër si, si Hana, po, ke shumë shoqe në Amerikë? Ke shumë shoqe atje? Pa, shumë. Kam shumë. Po, këtu ke më pak këtu, apo jo? Jo, unë kam shumë këtu edhe aty. Edhe unë kam një shoqe tim është si shumë shoqe tim, është cousin. Edhe është brënda shkollën tim. Janë në një të shkollë atje në Amerikë? A, jo është një të shkollë, është klasë 6, se janë është klasë parë. Edhe unë jam këtu, Olivia është këtu. A, kushërinë tjetër, ka dhe një tjetër kushërinë që e ka në klasë. Si në Shqipëri dhe asë. Që që në e vërë, janë në që në komitet. Edhe, unë thyva mësusën, unë dhe hikë sot, edhe mësusën si, babi zive ti po hikë nesër, jo sot. Nesër. Oke. Edhe unë një gjësi, edhe ti gjësi, oke, mirë, shko. A dhe sen të mori, fantastik. Pa. Shumë e këndshmen. Më thuaj pak, marrëdhënia juaj, ti, dhe më thënë, si ke rritur ti si Hana, dhe më thënë, si ke prindëruar ti, Rudina, dhe më thënë, ato... Shumë mirë. Si Hana, s'ka në bëjë përpujetje fare, së është fantastike. Mami, ku shofë mua, unë shofë një foto, ku mami e shofë mua si, o, baby, e voqka! Ku shofë mami si Hana dhe vogë. Edhe unë si, mami! Si Hana, e ke menduar qërë do bëjë shkurtritesh? E me ndonë në njërë? Unë dhe shkoj mërë mamin një qarën të telefona. Unë dhe mërë mamin një... Qa do bësh kur tritesh? Ti qarë do bësh? Qarë pune do bësh? Qa do bësh kur tritesh? Unë dhe bi një... like TV person. Au, të pëlqen televizioni! E shiko, po jo e këshu si bësh? Pa, jo që lidu për të këtë, po se venë të shimo, se pas ka prirje tjarë zakonshme. Edhe, unë do të bëj një gjë. Unë do të bëj një gjë për mamin, edhe qërën do të bëj për mamin, edhe unë dhe hetë mamin këtu, edhe unë të dhe, unë jam mami Rudina! Mami Rudina e darë. Ndoj një herë. Kuaj pak, kur e sheti mami në televizor, sidomos kur të merë mami që janë dhe i qërë bëndi. Ku mami nuk po fretë, unë pësi, mami fletë të shi, edhe ku mami fletë mua dhe mirë si, po, fletë të shi. Fletë të shi. E paske si Hana, your best supporter, kur je në debatë, mami folë, është momenti folë. Unë bërë një gjë, ku mami po bërë si, po thërën si, unë po bërë një gjë, si mami po... Ka intervjuën. Mami! Ku mami po bërë... Ku mami po bëjë një gjoj dhe po thënë... Kur më shef në televizor, qa për? Jo, maj mani! Ku mami po bëjë një gjoj, më thënë mua për shoj se unë po bëjë një gjoj të laptopi. Dhe nërësi, mirë.
Po un po bën kur jam unë po punoj, po punoj. Mami! Mirë se jemi në televizor, mami. Your show is si Hana sot, ë? Show is sot. This is your first show si Hana. Është shfaqja jote e parë programi televiziv i yt i parë. Nuk je sot vetëm si e ftuar, ti po bën show-un tënd sot këtu. Po je lindur për këtë punë. Ku mami? Një show mami fantastik. Ku mami thoj, hajde, është rradhë ne besojmë se Qarë unë dhe bëj! Qarë unë dhe bëj! Ma përsi, ti di që ti të makirë, përsi, ti di që ti të flesë ku ti e të televizori si janë, përsi, pa mami, unë kam gjithë këtu! E ka gjithë mirë, më ndje! A, pra, pra, i pas ka thënë, mami Rubina, për para se të vini këtu, a, e di mirë se qëfar do thuash kur të dalësh aty në televizor? Si janë e ka thënë, po, kam gjithë shka në mëndje. So you are very smart. Bravo! Bravo, si Hana! Bravo, si Hana! Je shumë speciale, je shumë e veçantë. Ku, kun... Kun... Kun bo e thonë tatë, unë nësi... Ti shkruve Emilin keq. Edhe unë nësi... Edhe mirë si... Po mirë, kjo nuk është mirë. Është mirë, është mirë. është një detaj, fritani, së do shasë për jetë mami. Që për këshillet të jetë mami, zakonisht? Qarë të thot mami? Që e të thot mami, ose dhe nga... Edhe kur jeni bashkë edhe në telefon, që a thot gjithmonë si Hana kujdes. Të mos e harroj që të ka thënë mami gjithmonë. Oke, shif. Ku mami, thuj kjo. Ku neve ishte në poshtë, mami thuj dhe... Më tha. Remember kjo... Baj mënd këtë. Baj mënd këtë. Edhe unë rësi, mirë mami unë, baj mënd gjithë gjërat. Edhe mami rësi... Qërë të tha mami të, qërë të tha mami? Unë nuk di... Qërë të thash unë të, qërë të thash? Më sëve... Më sëve mua... Unë të thash, unë e dua? Oke, mos më rrimë! Rudina, ti vetë je tashmë e përfshirë në politikë dhe e ardhmja jote është aty shumë e qartë. Qëfar me ndonë ti për si Hanën? Qëfar përirë shka, sepse undi që meret edhe me arte si Hanë, apo jo si Hanë? Përveç pjesës karizmos që të cilën mund të shfaqë, që ofë në televizion, apo diku tjetër në media, po e shenë në politikë si Hanën ti? Jo, nuk e mendojnë. Jo. Ajo do zgjedi atë që do normalisht, shtu që është në dorë në si Hanës, se qarë do zgjedi qarë të bëtë në tardëmë, po ka ende shumë kohë, po e shikoj që ka karakter shumë fort dhe i përqenë shumë vëmëndja, normalisht. Po dhe shumë simpatike. Edhe ma ka shprejur, prandaj një nga arsyet, sepse fillimisht nuk është se ishim shumë dakor që si Hana të dilte në ekran me bëbajnë, edhe po e diskutonim bashkë, edhe pastaj kjo ishte shumë e vendosur. Shumë e vendosur që donë të që dilte. Në fakt, tani është ajo faza që fillon edhe duhet a pyes është mirë. Po është ende e vogël, por duke marrë parasysh më njërën se si... Si Hana është një moment që ti aty bje pjanos ta shojnë pak atë video në tënde? Po. Le të ndikim pak. Bravo! Lift him. Can you try with a lift here now? Gently, nicely. Here we go. A little bit louder and slow. Ërsi mami përbëjo mua, se për të... Good job, mami! Ka që nësë shumë e mirë, Miss Clara. Më thuaj pa, vazhdojnë të luash piano tani? Pa. Ku unë isha e vogër, unë kisha një piano, si e shupo e vogër, unë si... Bënda e muzikë. Gjithë kënë. Për qenë të këndoj, ka dhe pak zë, themi, po nuk e di më koma, do më thëmë, se është e dhe bo. Po që është në shtëpi, vetëm ka shumë që instrumentet edhe po se pati atë të zërit mos u bëj fare me ratë, po se ka një zë tjetër shumë fëqishon që shikojon të taketa e gjithmonë. Po e zbulojnë, do tjetë gjithmonë njëri i spikatur ka për shtypjen.
Asiana, çfarë të pëlqen më shumë në shkollë? Ke mësuar të shkruash, të lexosh tani? Po. Mhm. Pëlqen më shumë matematika apo shkrimi? Unë pëlqej të bëj shkrimi sepse unë bëra një libër me shumë letra, edhe unë shkronja. Po. Edhe unë pëlqeva shumë. E qa shkruajte ti aty? Unë shkruaj për një gotë për bërë një gjë, edhe është si një gotë për mërë fruta, një gotë është si shumë... Po të regon një histori. Pra ka krijuar një libër, ka ndërtuar një histori dhe ka shkruar. Edhe unë pëlqej matë, babi tim është shumë mirë ajo. Mami, shumë në matematikë, babi. Mami është shumë mirë lexoj, po mami... Në anglishtë e mami. Po mami, mami gjithë më nësi, lexoj një libër, ti nuk do bëj që ti të bëj, okej? Edhe nërë si, unë dhe shkoj të dhoma dhe lexoj, edhe nërë, unë lexoj një libër, edhe nërë si, qarë shkjo... Fjalla. Po të pëlqen të lexosh libra, apo jo? Edhe unë nërë si, a, unë di, dhe bëdhe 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 Unë isha këtu lartë, unë përbërë e gjëra, unë përluj, edhe mami është këtu, po japë mua si një gjëtë pi. Nuk është ue, ishte një gjëtë tjetër. Ishte si akullore me biskota brënda. Oke, i gjëra të ndryshme, shumë jasë. Edhe unë... Falenderit, falenderit për... Edhe unë një pyetje tjetër, kemi një pyetje tjetër. Po një pyetje lidhe me ushqimin, të pëlqen të hash gjëra të mira? Edhe çfarë të pëlqen të hash më shumë, përveç akulloreve? Në Shqipëri njerë, çfarë të pëlqen shumë këtu? Unë përqej kjo ërsi, një gjërë ërsi... Pasta. Prit, moj mami, prit! Po, kush gatuan për ty kur vjen në Shqipëri? Gatuan mami Rudina po gjyshja? Kush gatuan? Nona. Nona e ka u gatuan shumë të një. Edhe, unë, këtu të Albania, unë përqej të hajë. Një pizë. Një pizë, kjo. Edhe, unë kisha... Dhe vejgjën, të gjithë më t'i pizë është t'i lishë ushqimi preferuar dhe gjithë pizën kanë. Unë hava kjo dje, edhe unë hangra si makarona me si domate brënda. Hangri makarona me domate. Mira! Bravo! Ka e sa gjithë. Qitë është vëndu t'i preferuar këtu në Tiranë? Ku të pëlqen të shkosh? Ka një vënd të pëlqen? Pa. Unë përqej të shkoj këtë të puna mami, se unë përqej sërësi me... Të puna mami? Është televizor gjithmonë, nërësi unë jam Rudina Hajdari, unë përqej kjo, unë përqej kjo. Kjo është mami time, kjo është drita time, kjo është dhe bë bë bë. Shqipëria është këtu, Shqipëria është dhe bë dhe bë dhe bë dhe bë. Televizioni dhe gja, në pogi dhe ka nga... Shqipëria është brënda kjo. Në Shqipëri? Unë do shumë mamin, edhe unë do shumë babin, edhe nonën edhe gjyshin, unë përqej Shqipëria, unë përqej Amerika, unë përqej shumë gja, po unë përqej mamin, babi, gjyshin, nonën, Shqipëria. Unë përqej gjyshin. Bravo, bravo, shumë mirë dhe gjitha të duhe. Shumë mirë. Rudina, më thuaj pak, si ka qënë ty, do më thënë, marrëdhënia me personalitetin e Sihanës, ka që interesante, ka që energjike, si e ke, edhe njerë, se nuk e më thuan përgjigjen, ajo momenti prindërimit, sa e marti vetë me të, si e munduar të gjesh kohën, kura e ka qënë më e vogël, të ishe prezent në jetën e saj, të ndaje mes aktiviteteve të tua të politikës që janë, mes orar, pa orar, si që shvet, ajo loj profesioni. Si e ke organizuar tjetër? Atëherë, mendoj që karakterin e ka të lindur. Po. Është një gjë që e ka të lindur, edhe pjesën tjetër jemi marë të paktën të pjesa e disiplinës në kuptim në shkollës, sidomos kur filloj kopshtin, apo aktivitetet të ndryshme, sepse nuk kisha dëshirë që si Ana të rinë të shumë në shpi, që të përdorë të shumë kompjuterin ose telefonin, pra këto gjyre që fëmijët shpesh i përdorin, gjyre që është e vështirë të janë shkallosh, por që jemi marrë me aktivitetet të ndryshme të pak të në kur kisha ko.
pra qoftë me piano, qoftë me leximin, qoftë me duke shkuar në parqe të ndryshme, duke shkuar për weekende në fundjavë në Durrës dhe duke ecur, duke bërë muhabet, pra e kompensojmë me të. Unë kam një lloj prindërimi ndryshe nga babai, sepse ai ka një tjetër metodë, unë kam një metodë tjetër dhe e flasim bashkë këtë mënyrë dhe e komplimentojmë njëri tjetërin në mënyrën se si duam që ta duam. Por ajo çka është e rëndësishme shumë për neve është që kjo mos të ndalet pra në mënyrën se si e shpreh veten dhe të jetë e lirshme dhe të vërtet ja ushqejmë këtë pjesë, nuk i themi asnjëherë mos ose që të janë. Si e mendon perspektivën tani, sepse ti duket që nga ana profesionale këtu je duke investuar shumë dhe ardhmja jote është këtu, le të themi, ëh, nga ana profesionale, të paktën për sa i përket politikës. Ndërkohë Siana do të vazhdoj shkollën atje, do të thonë kështu do të vazhdoj, le të themi, në distancë, po është për të parë, është diçka e siguri e vështirë. Duhet marr parasysh që kohët kanë ndryshuar shumë dhe bota është bërë edhe më vogël në një farë mënyrë dhe ka mënyra të ndryshme që ne kalojmë kohën bashkë, shkojmë në pushime, takohemi gjatë periudhës që un jam mund të shkoj në Amerikë një ose dy herë në tre muaj, për shembull, nuk rrim pa e parë njëra tjetrën. Është një situatë e vështirë, absolutisht edhe nuk është se kemi një plan kaq afatgjatë se çfarë do ndodhi në 5 vite. Por që një nga opsionet nuk e përjashtoi që Siana të rikthehet prapë dhe të futet në shkollë këtu, në momentin që ajo ka dëshirë, sepse avash avash duke u rritur, kjo do jetë më e qartë në idetë e saj dhe do zgjedhi se ku do ka dëshirë të jetoj. Dhe unë kam dëshirë që dhe Shqiprin ta përjetoj dhe ta dojë sa më shumë, dhe të flasim Shqip. I përqenë Shqipëria, vjen me dëshirë. E lidhë shumë me detin, e lidhë shumë me pushimet dhe është bukur në Shqipëri. Kënaqje si Hana, sa herë vjen këtu, ë? Unë vi këtu shumë, po mami hi këtu shumë sepse mami bëj punë këtu edhe unë rritë e Amerika me babin, gjyshin e nonën, po babi shkojnë të puna edhe gjithmonë ku vinë është natën edhe ku është vonë vetëm pritë për babin në nuk flej me jo babin. Që me gjyshin dhe me gjyshin, që i ke aty afer, ata i ke shumë të dashur, apo jo, të tregon gjyshja edhe gjyshi histori për rralla nga Shqipëria? Edhe ku babi edhe mami janë këtu edhe nuk vinë këtu, Emily flej me mua edhe unë përqej edhe unë kam zemrën Emily edhe unë përqej shumë Emily në zemrën time, në shpirtin time, edhe mami në në kam shpirtin, zemrën në ullin. Zemrë, vëllë, që amrekë. Edhe ka gojë njajtë. I bërë një zatime mamit edhe babit nga to zemrat e bukura? Gjithmon. Dedikime, dashurie? Gjithmon. Ku është Valentine's Day gjithmon në rritë? Babi i mamit, ti e zemrën ti e ti ujnë një zemrë, një shumë dhe madhe. Edhe ku vinë mami në shofë, është si, ua, shpirti, e lë shumë e bukur. Siana, ti këndon bukur, se tha dhe mami, dhe kemi dhe një video të ndene, duke kënduar në makinë, të gjojmë pak? Po, gjojmë video. Atë video në fakt e kemi dërguar pa dashëm. Atë video? Po të pëlqen të këndosh? E ka bërë vetë, më dhe ka qenë prapa në makinë, edhe bën gjasë si kur shikon, dë një këshu video këshu. Edhe ka gjyruar vetën, e ka vënë. Ka gjyruar vetën. Po bravo, është shumë bukur. Unë përqej shumë. Edhe gjithmonë i gjyë video këshu për telefonin. E ka bërë shumë bukur si Hana.
I gjej video të telefoni im, edhe bën interpretime të ndryshme. Fantastike. Si Ana, mami, kam përshtymin që sot është edhe një datë e rëndësishme në orën 7. Që me njëherë besoj pas programit, do t'jesh atje? Pa, direkte. Pas kemi, jam vën si organizatore të njësis nëmër 2 dhe jemi grupim dhe jemi marrë gjithë kohës në këtë periudhë duke motivuar gjithë antarësinë dhe duke u strukturuar, duke organizuar. Ky ka qenë roli im të paktën në këto 2 javë. Dhe si Ana kuptohet që kam shpenzuar dhe kohën si Ana sepse më ka munguar, por sot është një ditë shumë rëndësishme sepse unë mendoj që opozita është një udhkryq ose një moment shumë delikat dhe sot është një moment për të testuar në një farë mënyre ku jemi dhe do jetë një shfaqje ose do jetë një ngritje që do t'i mësoj na mësoj të gjithë neve se si do ecim përpara, sepse përballë është e vështirë të flasësh për politikë për basi si Anës, edhe mundohem që zakonisht mos flasë për politikë. Nuk i fletë për politikën shqiptare. Jo, sepse mendoj që është goxha e vrashtë dhe goxha e ashpër, por që mendoj që si Ana nuk dua që të ekspozohet qoftë edhe me retorikën gjusore që shpesher i dëgjojmë në për ekrane. Jashmang këtë pjesë, por që i shpjegojmë i fjalë të thjeshta se cili është roli im dhe pse një politikani dhe blesi, po i shpjegoj edhe çfarë ishte protesta para një vite më parë, i thash mami, do dalë një protest, dhe po i shpjegoja pse dalin njerëzit në protest, po akoma nuk e ka të qartë, kuptohet, por që dua të them që është një moment vendimtar, sepse opozita në fakt është dobësuar këto 8-9 muaj, ka kaluar sfida shumë të mëdha, dhe unë jam e lumtur që jam rikthyer në Partinë Demokratike, dhe mendoj që çdo kush që ndihet që duhet të japi kontribut dhe duhet të ringrej këtë parti në frymën e saj, në shpirtin e saj, në lartësinë e dur që ajo meriton ashtu si që është krijuar, më duke si kur është një mision një rëndësishëm për vetën time, por edhe për gjitha antarësinë dhe demokratët për të ringritur në lartësinë e dur këtë parti, sidomos në kushtet që jemi sot, sepse vërtet Shqipëria në këto kohë që është sot është duke lënguar nga fakti që kur shikojmë aferat korruptive, sidomos të ditët e fundit, por që kanë dalur sheshit dhe kur flasim që buxheti i shtetit po zbrazet dhe po vidhen hapur lekët e qytetarëve shqiptar që punojnë nga mëngjesi në darkë me djersën e tyre që mbyllin qepenat dhe që shkojnë të fëmijët dhe ushqejnë ata me rritjen e çmimeve, me naftën që është me shtrenjta në Evropë dhe në Ballkan. Tani, ne çfarë duhet të bëjmë në këto kushte? Prandaj unë mendoj që është detyra ime morale, njerëzore, si qytetare e këti vëndi që do dalë dhe do protestoj, sepse mendoj që me këtë qeveri që jemi sot, në të vitet e fundit që vazhdojnë të bëtë tet më arogante, duhet që të përbalemi dhe protesta është i vetëmi mjetë për të përbalur në kushte që jemi sot. Qëfar qëtësie mbajti si Hana gjatë këti momenti? E kuptoj që ishte një moment që si Hana duhet mbante të heshte sepse mami po fliste. Si Hana? Kuptove që ti mami? Ja, u bu serioze. Si Hana, e diti cilë është kuptimi e mërit tëndë? Qëfar do tëtë? Hana? Qërë është Hana? Hana është mund. Mund, pa. Ka ardhur ka duhet të anglisht që ta kuptojmë që ka fjallë për honën, sepse vetëm me anglishtën. Hana është Hana, mund është mund. Ti e si Hana, e bukur si Hana, e ndrishme si Hana. Edhe unë uroj që ti t'jesh këshu gjithmonë. Mos ndryshoj sepse është vërtet një fëmijë shumë simpatik. Ndërkohë, Rudina, unë të falenderoj shumë që ishte sot këtu. Faleminderit shumë për ftesën. Na që pa fund, që parë si Hanën pas gati 2 vitesh, që është rritur dhe është bërë kaq e mirë, akoma më mirë se çka qënë. Edhe më vjen mirë që erdhët sot dhe intervjisën e parë si Hana e ka dhënë këtu, tek unë. Se jam e sigur që... Do të mbash më në intervjisa. Intervjisa të rëndësishme do japë rrugës. Jam e sigur që do t'japë shumë intervjisa të rëndësishme rrugës, si Hana. Arë.
Sjana, faleminderit që ishe këtu, shijoj pushimet në Shqipëri. Faleminderit. Shijoj, Rudinat, faleminderit shumë që ishe këtu. Kemi publicitet, takojmë pas pak.